Sezoni turistik duket se ka nisur mbar këtë vit. Çdo ditë përballemi me grupe të shumta turistësh që vizitojnë Tiranën. Në kryeqytet më shumë flitet italisht, gjermanisht, madje anglisht. Të tjerë që tani kanë pushuar plazhet e jugut, duket se është një zonë e pushtuar. Promovimi që u bë vendit tonë në media ndërkombëtare si një destinacion atraktiv për të zbuluar duket se ka dhënë fryte dhe është shoqëruar me rritje të ndjeshme të fluksit të turistëve, një pjesë e cilëve janë nga vendet e zhvilluara evropiane si Franca, Spanja, por pafund janë edhe ata që vijnë nga vendet e rajonit. A jemi ne gati që të shfrytëzojmë rastin dhe të bëhemi destinacionin numër 1 në Evropë për turizmin, apo jemi ende larg realizimit të kësaj ëndre? Këtë do të diskutojmë në vijim, teksa në studio mirëpres ekspertën e turizmit të qëndrueshëm, zonjën Eva Kushova. Faleminderit që jeni me ne. Faleminderit juve. Shqiptarët harxhuan në 2023 235 miliard lek për udhëtime jashtë apo brenda vendit për turizmin. Si është kjo krahasuar me vendet e tjera? A jemi njerëz që dim ta shijojmë, dim të bëjmë turizëm? Patjetër, përgjithsisht në gjithë zona e Mesdheut jemi të etur, edhe pse kemi plazhin pranë, po që edhe shqiptarët, duke pasur parasysh që në periudhat e edhe të komunizmit që mezi e prisnin atë 15 ditë, edhe e kemi kulturë që duam të bëjmë pushime njërë në vit. Në fakt kjo po ndryshon, po ta vësh re tani, sa herë që kanë mundësi njerëzit po e shpërndajnë, nuk po dynden më të paktën shqiptarët, jo më në periudhën e verës, por që po pushojnë sa të kenë mundësi një fundjavë, apo një herë në muaj, edhe të lëvizin një shtetit, fale edhe këtyre çmimeve shumë të lira të biletave të avionit, që fatmirësisht kemi këto dy vitet e fundit që po i shijojmë të gjithë, dhe pse jo, pse të mos lëvizin. Kështu që është një trend dhe them që tani është krijuar mundësia të gjithëve, në fakt më e lirë po bëhet udhëtojmë jashtë se sa të bëjmë pushime brenda vendit për të shijuar bregdetin ton, po me që jemi vendas është mirë që vendin ton ta shijojmë gjatë periudhave ku nuk ka shumë fluks. Të themi që në prill fillon sezoni plazhit pak a shumë me kohën e ngrohtë, po maj, qershor dhe ndërkohë t'i lëmë turistëve të shijojnë atë pjesën, të paktën ne vendasi duhet ta kuptojmë vetë, të bëjmë një rishpërndarje të sezonit në mënyrë që të marrim shërbimin e duhur, sepse zonja Kushova ju thoni të fillojmë që në prill, po a jemi gati ne si vend që prej prillit të hapim sezonin turistik? Dua të them, nuk mjafton vetëm një dhomë në bregdet për të bërë pushime, por duhet gjithashtu një rrjet restorantesh, një rrjet supermarketesh, apo edhe shumë çka që duhet karakterizojë një sezon pushimesh, apo jo? Patjetër, po ka filluar të ndryshojë, s'po them në prill, por në maj patjetër hapet sezoni dhe fillojnë edhe ai punëtor sezonal, pra të gjithë restorantet përgatiten apo edhe hotelet që të fillojnë punësimin sezonal deri në 6 muaj tashmë, të paktën të këtyre punonjësve që dikur i merrnin në 3 muaj. Pra çdo gjë ka filluar të ndryshojë dhe them që ka edhe restorante dhe hotele që po rinë gjithë vitin në shumë zona të saktuara, pra nuk është fare bosh siç ishte ca kohë më përpara, po të vije në sezonin e dimrit apo nuk gjeje fare asnjë lloj, për shembull, mbaj mend që kemi qenë një herë në dimër në Velipoj dhe asnjë restorant, asnjë hotel apo, ndërkohë që tani ka ndryshuar sepse tash po hyn kjo ideja e turizmit gjithvjetor. Të paktën vendasit, nuk po them për turistin e huaj, po vendasit kanë filluar të shijojnë dhe fundjavat. Kështu që dhe për ato fundjava restorantet po hapen, hotelet po hapen. Plus pas tashmë turizmi është bërë si mënyra e vetme e fitimit, sepse kemi goxha të ardhura që qarkullojnë edhe të huajt kanë filluar këto dy vitet e fundit, ne i shikojmë nga shifrat që po vinë në mënyrë masive dhe nuk po vinë vetëm për plazhin dhe kjo është gjë e mirë sepse po vinë për turizmin, për zonën veriore, për shumë ture, pra tani po vinë për paketa. Po të vesh re në Tiranë, ndërsa më përpara ishin vetëm ky walking tour që thonë turi i ecjes që shikonte vetëm pjesën e qendrës dhe muzeume, tani turistët pyesin, i dinë edhe destinacionet, thonë si të shkojnë në kanionin e Erzenit, si të shkojnë në Bovill, Bovilla është bërë destinacion shumë i njohur tashmë dhe nga që kanë parë dhe fotot, e kanë kërkesë të gjithë. Është pak e vështirë sepse rruga nuk është, shumë duan transport publik e të tjera, pra duan t'i bëjnë vetë, e kanë parë si se shohin fotot në Instagram dhe duan t'i bëjnë vetë shumë atraksione, por është e pamundur me transporti publik, kështu që ka punë edhe për guidat, ka punë edhe për shoferët e furgonave apo të autobusëve, pra e gjithë rjeti po lëviz sepse nuk po rinë më brenda Tiranës. Ka njerëz që kthehen për herë të dytë, për herë të tretë. Pra them se kjo shpërndarje po ndodh vetvetiu për të parë atraksione të tjera, po në këtë mënyrë shpërndahen dhe të ardhurat, kuptohet, që të mos rinë vetëm në një. Megjithatë, ajo që vëmë rene është fakti që
nuk po i shmangemi dot çmimeve abuzive, nuk po them të larta. E them këtë nisur nga fakti që nëse gjatë javës ti pretendon të shkosh në plazh, madje duke filluar nga Gjiri i Lalzit e lartë e poshtë gjithashtu, do paguash për një çadër 1000 lek, pavarësisht se vetëm dy çadra janë të zëna në gjithë shezlongët e Bregdetit. Unë e nis nga çadra për të kuptuar që çdo gjë tjetër gjithashtu është më e shtrenjtë për vendasit mbi të gjitha. A është kjo normale? Kjo nuk është normale, po kjo është politik nga lartë. Dhe më thënë, nuk po them se është pafaj, aji që ka marë stacionin e plajit, aji ka paguar një tarif. Pra, ne nuk kemi politikën në regull lartë, që edhe këto lejet kur jepen, të lënë një pjesë shumë të madhe, edhe më të madhe të plajeve publike, pra t'ja u kufizojmë pak, se duket në njerë, aq sa kërkon aji personi që do në zotërim stacionin e plazhit, nëse kërkon për shembull 30 vende apo 50 vende sa çka pas çdo vit, aq kërkon prap, madje do t'i shtoj sepse në emër të fitimit do t'i shtoj. Dhe këto i jepen, ai ka qenë në platformë që vitin e kaluar që në dimër që është mbyllur këto dhe kanë marrë stacionet e plazhit. Ai ka llogaritur të nxjerr fitimin dhe me dy çadra. Pra, ka marrë edhe pse janë vetëm dy veta, gjë që nuk është normale. Normalja duhet të ishte që të kishte më shumë plazh publik se privat. Pra, mos jepeshin kaq stacione plazhi në përdorim. Ato janë dhënë tashmë dhe do kemi gjatë gjithë këtij viti po këto çmime sepse personi që i ka marrë në zotërim ka paguar një kuotë në shtet dhe ai pret që të nxjerrë fitimin siç e kemi ne. Ka llogaritur dhe atë fitimin 10.000 lekë sepse vjet të vjetra, sepse vjet çadrat kishte shumë kërkesë etj. Dhe u mësuan me këto çmime tani dhe nuk janë aq fleksibël që kur s'ka ta japësh edhe një 300 lekë apo. Kështu që them që është gabim i lartë sepse duhet të lihet madje gjithë via e parë plazhit duhet të lihet për publikun. Dhe më tej, pak më mbrapa, aty ku fillojnë hotelet, restorantet, aty duhet të lihet një sasi në përdorim, vetëm aq dhe këtë vendos qeveria. Dhe për fat të keq dhe si vjet do ta kemi këtë situatë. Për fat dhe qeveria në fund të fundit teksa vendos këtë lloj koordinimesh, kështu duhet ta cilësoj. A nxjerr përfitim për vete? Po ata shumicën e rasteve abuzohet apo tjetër, jo, ajo paguhet një tarif, unë nuk e di saktësisht sepse nuk është, po di që paguhet një tarif që në fillim. Dhe pjesën tjetër, këtë çmimin ata e vendosin vetë abuziv. Dikush dhe ajo është në bazë të kërkesës. Nëse çadrat janë zënë, nuk është në këtë mënyrë që ti e ke bosh edhe vendos një çmim, por nëse çadrat si për shembull në ata hapësirë të vogël që janë në Ksamila apo në Sarand, që janë hapësirat e plazhit shumë të vogla, aty edhe kërkesa për shembull për të ndonjëherë përballë tre ishujve, normal që është më e lartë, të gjitha aty duan të rinë dhe ai mund të arrisë çmimin. Po, pjesa më e madhe absolutisht janë abuzive. Pretendohet që ne kemi edhe këto inspektoriatin e Agjencia e Bregdetit që është sipas ligjit të ri pjesa e inspektoriatit të turizmit, pra që duhet të bëjë gjitha kontrollet bazuar në ligjin e turizmit, që duhet të jenë në terren, duhet të shikojnë dhe të tradhin vërejtjen, nuk e di në pjesës së këtyre çmimeve abuzive kur s'ka kërkesë, përse po e vë çmimin kaq, nuk është vetëm aty. Ai nuk të lë as një person që do të ri pa çadër fare në zonën e vet që është një gjë që duhet të marrë fund në Shqipëri. Pra, mos e konsiderojnë si pjesën e tyre, sepse Bregdeti ishte të gjithëve, ai ka paguar një tarif, pra që çadra sa ka, dhe nëse dikush do të ulet, le të ulet ku të doj, por i në diell fundja nuk po e merr shërbimin e çadrës, kështu që të gjitha këto janë abuzive dhe duhet të lëvizë shteti. Mirë, të rikemi disi nga Bregdeti, shohim fluksin e turistëve, e nisim nga Tirana, ju e cekët pak më herët, a jemi në gati ti mirë presim të gjitha ta, ofrojmë do të shërbimin që duan të kësa zgjedhin Tiranën? Tani këtë turist që po vjen në Tiranë kryesisht nuk është se vinë këta turistët me kompani, janë turist që vinë vetëm, janë turist që kanë parë Tirana me gjitha to pamjet bukra për mediat sociale dhe prenotojnë gjën e parë hotelin. U rije të rinë 2-3 ditë më shumë, po edhe e zgjasin qëndrimin, sepse kanë zënë hotelin, fluturimin e kanë të lirë, problemi është çfarë ndodhë kur ata janë këtu. Nuk është se marrin atë që kërkojnë, sepse po them duan të lëvizin, duan të shohin përtej dhe ne transportin publik e kemi me probleme shumë të mëdha. Nëse ke një që do të shohë Petrelën, patjetër thon autobusat mund të jenë 1-2 dhe kush e di kur kthehen, apo dhe në zona të tjera. Mirë, do ishte që ti tregonim të gjitha dimensionet e Tiranës. Pjesën natyrore e Tirana e ka edhe më të bukur, sipas mendimit tim, se unë preferoj më shumë pjesën grin sesa gjithë rrëmujin dhe kaosin. Por që do ishte mirë, unë kam parë autobusin e porcelanit, është plot, e kanë zbuluar të gjithë që shkohet në dajt aty, dhe po ta shikosh, ku shipën të autobusin porcelanit dhe ke plot me të huaj, se e kanë mësuar me njëri tjetrin më tepër, jo se e kanë promovuar
agjencitë e agjencitë apo tur operatorë duan që të kalojnë përmes tyre që të kenë të ardhurat, por që kanë zbuluar me njëri tjetrin dhe shkojnë si në Bonkartin 1 edhe në Dajt, kanë mësuar dhe ato rrugën që e bëjnë në këmbë deri te teleferiku dhe për shkuar në Dajt marrin autobusin publik. Të gjitha këto nuk janë të informuara më parë. Pra ata kërkojnë po ta vëshëre edhe tabelën e autobusave, linjat, madje nga që janë mësuar me numra andej në vendet e tyre, thonë bëjnë kërkesë të tillë që cila linjë të çon në filan vend. Dhe ti skeça përgjeti kthesh janë bërë tani fatmirësisht me numra, por që duhet të jenë në tabela, në çdo stacion autobusi, të gjitha linjat, orare duhet të jenë aty. Në mënyrë që gjithkusht të mund të orientohet për të arritur aty ku dëshiron. Mirë është që këtë turistin që vjen vetëm, që vjen pasi ka zënë hotelin, le të marrë transportin publik, por ai atje ku do shkojë do lëj të ardhurat në destinacion. Pra shteti minimalisht duhet që ai turist të shpërndahet, duhet të paktën të mundsojë transportin publik, rrugët, në mënyrë që këta të shkojnë të lënë të ardhurat në fshatra, sepse ky është qëllimi, që ky turist mos dyndet vetëm në të njëjtat restorante këtu në Tiranë, të dërgojë para në komunitet, në zona të tjera. A ka vetëm interes Tirana, kryeqyteti apo pse jo edhe Durrësi dhe Bregdeti i Jugut, apo Shqipëria është një vend që ngjall interes të këto huajt? Ngjall interes të huajt, absolutisht, varet se çfarë ka para juaj para se të vi këtu, ka plot turistë që nuk e preferojnë fare plazhin dhe janë te turizmi kulturor, te turizmi kulinar. Për shembull, një kërkesë që kishim të fundit, ai kishte dy kërkesa specifike, tha dua të shoh vetëm Beratin dhe Lake Ohrit, pra dy zona UNESCO. Këto dy zona UNESCO nuk i kam parë dhe duat i shoh. Dhe liqenin e Ohrit nuk do të shifte vetëm po gradecin, po edhe 360 grada, ashtu si që duhet edhe të reklamohet liqeni Ohrit, sepse aji është një në UNESCO, dhe të bënd e udhëtimin si këtu dhe në Macedoni. Pra edhe kjo thyrja e kufive dhe tur operatorë duhet shesin paketa cross-border paka shumë, për shumë zona që ne kemi të tila, apo është via Dinarika në Veri që përfshin disa vënde bashkë. Pra do ishte mirë që të gjitha këto ti diversifikojmë pak paketat dhe të ofrojmë destinacionet tjera që kanë një emër, destinacionet UNESCO, pa tjetër ke çfarë të shesësh. Dhe ka kërkesa për shumull edhe për kërcime valesh populore, kemi pasur 2-3 dhe zdim si ti adresojmë, sepse edhe ata pak njërës profesionistë që ne kemi janë të zënë të teatri operas gjithkohës dhe janë me agent të plot, pra duhet të kemi shumë mundësi për të ofruar. Teatri operas vetëm nuk mjafton, duhet kemi disa kanale tjera, për shumë po të ishte një ansambl që të kishte shfaqje gjdo javë, ose gjdo fundjavë, do ishte me shumë interes. Tani turistët po kërkojnë gjithmonë më shumë atë që ne ofrojmë unike. Autoktone. Pra duan gjërat autoktone. Një tur kanë qenë 32 vajza nga Holanda dhe ato donin zgjodhën turin tjetor si vendasit. Dhe e thurëm enkas një tur privat për ato që të vishnin ato kostumet tona, të dinin rreth historisë të traditave dhe të sjelljes tonë. Pra ne shqiptarët çka kemi qef, çfarë bëjmë në jetën e përditshme, i qumë të pazari i ri, të shikoni qa blenë, qa kulinarie kemi. Pra, duan të dinë sa më shumë që të marim një ndjesi që shqiptarët janë këta. Edhe ne këtë duhet shesim, me gjitha të gjërat që ne kemi. Kështu që po ndryshon, po kërkojnë gjëra më specifike. Për kulinarinë si a bëni, a është letë që ti orientoni në vendet e duhura, a ka vendet duhura në mbarë Shqipërinë ku ata mund të shijojnë, sepse jam i sigur që kuzhinën e kanë në interesin parsor? Pa tjetër, në fakt ne kemi shumë agroturizma, fatmirësisht, është gjëja më e mirë që ka ndodhur këto vitet e fundit, që a e që ka pas një ferm i është këthyër, ka bërë një restorant, nuk mjafton, sepse dhe në shumë zona që edhe këtu do duhet edhe ajo kontroli shtetit, në mënyrë që ata të ofrojnë vërtet gjërat zonës, jo të vesh në një vënd në majtë mali dhe ata të servirin peshkun. Pra ka shumë gjëra që ende duhet i regulojmë, por që përgjësisht agroturizme në kemi shumë të mira, edhe Tirana ka plot, në gjithë zonat e tjera është mbushur, disa janë dhe me emër që vinë enkas për ato agroturizma. Pra kjo pjesë është, ndërsa në Tiranë është pak me vështirë të gjesh ushqim tradicional. Kryesisht janë këto ushqimet, po them për fast food, po guzhinë italiane kryesisht, po që ose përzier me guzhinën shqiptare, dhe më tepër i referojmë në këto zonat që janë autentike, që kanë dhe verën e tyre. Kemi pasur edhe wine tour vere apo rakije. Pra janë pikërisht kantinat që ofrojnë dhe gjithçka që kanë nga ferma e tyre, po edhe verën e tyre apo rakinë e tyre. Pra gjithçka them se ky turisti që po vjen tani do të njohë më shumë vërtet Shqipërinë sesa të. Apo ndryshon gjenerata e turistëve që zgjedhin Shqipërinë, apo jemi akoma në fazën e atyre sporadik, personave me çanta që nuk kërkojnë ndonjë angazhim të madh?
Unë them se po ndryshon goxha, ka qenë me periudha, ishte turizmi masiv që na erdhi në pjesën e Bregdetit, që ishin kryesisht Europa Lindore, Polakët, Çekët e tjerë, po tashmë ka, them se po ndryshon, kërkesat janë nga më të ndryshme, turizmi kulturor është gjatë gjithë vitit, ka edhe tipologjia e turistëve, kohët e fundit ka pasur turist japonez në Shqipëri, pra të gjitha kombësive. Për humor, një turiste që kam parë para ca ditësh, vetëm ishte nga Tajvani dhe i thashë, "E di që ky vend këtu quhet Tajvan, donte gjithë historinë e Tajvanit dhe nuk e besoi nga vetëm nga njerita do pyeste kamarierët, a quhet ky vend i Tajvan apo jo?" A dinin kamarierën? Pse quhet? E dinin. Pa e ke edhe në website pse quhet Tajvan. Pra, duhet të tregojmë pikërisht historitë autentike edhe të vendeve që kemi ne, një storytelling, një histori e bukur e çdo vendi që ti bëjmë të kthehen prapë për historinë edhe për gjërat e veçanta që kemi dhe jo për se ja e pa një herë Tiranën, nuk naqen. Çfarë do shohin? Dhe kjo është ajo që do doja të dija, turistët që vinë kanë dëshirë të rikthehen në Shqipëri apo janë pjesë e një turi global që ata ndjekin? Jo, ka turistë që vinë, varet si kanë kaluar, po që dashurohen me këtë vend dhe vinë, sjellin të tjerë, italianët tani pothuajse zinxhir po sjellin njëri tjetrin. Madje po bëhet sikur çdo italian duhet ta ketë vizituar të paktën një herë Tiranën. Por që ka anglez, ka përgjithsisht në ato zona ku kemi shqiptar, sepse ata kanë bërë punën e tyre për të promovuar Shqipërinë, e kanë sugjeruar dhe them që tipologjia po ndryshon. Ajo që ne duhet të ndryshojmë është që të mos rrimë të presim, po të përshtasim paketat dhe të ofrojmë gjithmonë gjëra të reja bazuar në kulturën, traditën tonë. Pra ti mbajmë fort, ti mshojmë gjithë gjërat që kemi pasur, t'i grupojmë në paketa dhe të jemi konkurent. Dhe me qenë se përmendët paketat, apo rezulton ky turizm gati-gati i përmasave të mëdha, të papritshme më herët në përfitime për biznesin vendas, për supermarket? Po pa tjetër, tani për tani, flas, hotelet janë full, gjithë shërbimi hoteleris, them që përsa ko kapacitetet vazhdojnë në shtohen, hotelet vazhdojnë në shtohen, them që kjo është një mundësi shumë e mirë për gjithë bizneset për të investuar parat e tyre dhe si shduket aty i kanë hedhur, restorantet po ashtu, por ajo që ne do donim është që pjesa e bujtinave, pra fshatrat, por që me fshatrat kemi ende punë, kishim dhe atë programin e 100 fshatrave që nuk u bë, nuk përfundoi, sepse aty e duhet të shkoj gjithë shka. Mund të ndodhi që është një bujtin shumë e mirë me një pamje spektakolare, por që turisti nuk rridot më shumë se një natë aty, sepse aty duhet ketë një farmaci, një minimum i të gjitha nevojave bazë, që turistit të rri edhe të rri të pak të kaloj një javë. Kështu që të knaqet dhe mos të rri me frikë. Pa tjetër, dhe këtu i kemi kufizuar të gjithë, sepse këtoj gjë shefe dhe turisti në ato Google Map që klikone, do një zonë që tjetë pak t'i ketë dy facilitete, që të ndodhi diçka të ke, dhe këtë e kemi këtë problem, qka ka bërë që kemi shumë zonat, bukrat, pa prekurat, pa shkelura fare, të pa promovuara dhe të pa mundura për të investuar, sepse aty çdo banor i zonës që ka një shtëpi të bukur, ai mund ta kthejë shumë mirë në një guest house, po do elemente të tjera. Në gjithë infrastrukturën që ti shërbej asaj. Të gjithë mund ta kthejë në çdo fshat mund të ketë një guest house shumë të mirë, por në atë fshat duhet të ketë edhe 2-3 gjëra të tjera. Patjetër kemi edhe problemin tjetër që s'kemi njerëz, se shumë kanë ikur, unë dje isha në Kukës, kalova se nga Prizreni dhe Kukësi ishte bosh në orën 4 mbasdite, nuk shifja asnjëri në rrugë. Pra, në qofë se ne kemi, bëm dhe këto qëndrat urbane ka qëtë bukra, bëm edhe dhe tani s'kemi njërës, qëfar do promovojmë. Por, pjesa e natyrës të rejtë shumë, kemi prasyrë gjithë turisti, Gjerman, Çek, që bëjnë qitha të rrugë, gjitha të mundim të shkojnë në theth, ata një theth të dytë mund të gjenë edhe në shumë zonat të tjera, këte nga Tomori, që janë fshatrat pa fund të bukur, por që nuk kanë këto elementet të tjera që ti bëjnë tamam destinacione turistike. Burimet njërzore se po funksionojnë, duket që ka mangësi. Këtë gjuar ankesat shpesht të në lidhje me këtë? Ka mangësi, them si vjet nga që e dinin, vjet ka pas shumë mangësi dhe si vjet shumë biznese kanë filluar të kërkojnë qoftë edhe punëtor të huaj që më parë për të mbushur vëndet ose kanë arritur për të kryuar një bazë të sigurt, i paguajnë shumë mirë, të pak të në ta 2-3 banakier, kamarier që i kanë pas që vitin e kaluar, flasë për pjesën e sezonit veror, i kanë paguar shumë mirë dhe po bëhet një pagesë sa që lartë në ato zonat e jugut, sa që po joshemi edhe në të tjere që nuk e bëjmë. Të lëmë punët dhe kjo është mënyra, i kanë joshur të pak në për ato periuda me pagën,
në mënyrë që ti mbajnë fix, po edhe aq kur gjejnë pak më të mirë lëvizin, por që është problem dhe për këtë është folur në sa e sa studio që të kemi të nxjerrim shkolla profesionale sa më shumë vit për vit, por që edhe si vjet problem do jetë pjesa e shërbimit dhe e stafit. Zonja Kushova, si vin të huaj tek ne? Promovohemi në faqet e internetit, aty mjafton të klikojmë. Shumë kush prej nesh ndoshta nuk e di. Si organizohen? Kemi paketa që i promovojmë, i marrin ata sikurse Turqia i ka promovuar në Shqipëri? E para, dhe shteti ka bërë shumë përmes këtyre blogerave, janë bërë shumë artikujet sponsorizuar, pasaj ishin panajiret, panajiri Berlinit dhe kudo që janë shitur paketat tona. Plus e gjithë reklama në social, flas në mediat sociale, reklama më mirë njërë është e njërëzve që kanë udhëtuar njërë dhe ata të rejshin njërës të tyre, japin lajmin që është safe, është një vëndi sigurt për të shkuar, është një vëndi lirë. Një nga Anglia që erdhi një grup dhe thanë tashmë pse zgjodhën Shqipërinë, thanë ne çdo vit zgjedhim një vend për të vizituar dhe pam që ishte shumë lirë, kemi parë foto shumë të bukura, thanë wow, dua të shkojmë këtu. Pra edhe ajo reklama e fotove flas në media sociale ka bërë punën e vet, sepse këta s'kan qenë për panajire. Flas për këtë kategori turistësh individual që vinë dhe bëjnë ato llogaritë e tyre, shikojnë që hoteli kaq, çmimi kaq, oh me 200-300 euro po shkojmë secili 2 ditë, edhe është një mundësi që në një vend tjetër nuk e bën dot. Pra, vazhdojmë të jemi destinacion i lirë. I lirë jemi deri tek hoteli, fluturimi, edhe ushqimi këtu në Vërdall, por në momentin që ata duan të marrin një paketë turistike, edhe trëmbe, sepse është goxha, guida merr, nëse duan një tur privat. Sa variojnë, a mund të kemi një shifër konkrete? Guidat marrin nga 70 euro dita deri në 150 euro dita për tur Tirane. Imagjino, pastaj po kështu edhe një makinë të marrësh, edhe makinat që janë të përshtatshme për turistë. Kjo është për person apo për grup? Person, për person. Jo, merr guida. Po, po, grupi mund të jetë grupi jo më i madh se 15 veta, pastaj bie ta ndash të marrin dy guida. Por që këto janë çmimet. Ndërkohë po morë edhe një automjet, prapë çmimi do vë më shumë sepse automjetet janë të pajisur edhe me mikrofonin për guidën për të dhënë plus këto që janë të përshtatshme për turistët. Dhe u kushton shumë. Domethënë një tur mund të shkojë vajti ardhi në Berat 250 euro, po që turistit pasaj i duket po prit tani unë erdha me kaq euro nga vendi im dhe nuk është se po i po u duket shtrenjt në shitjen e paketave. Mos ndoshta po i zhgënjejmë teksa vin këtu dhe përballen me këto çmime apo kur ikin marrin me vete kënaqësinë të qenurit në Shqipëri. Ata po e kuptojnë dal nga dal që edhe ashtu nuk shohin dot gjë vet, nuk e marrin të gjithë dhe po e kuptojnë ndër ngadal që çdo shërbim ashtu si dhe në vendin e tyre, shërbimet paguhen. Pra, është tjetër gjë nëse ti mbush çantën në supermarket, është njësoj edhe ne kur shkojmë dhe mbushim çantën andej në supermarket që është shumë lirë, dhe është tjetër gjë nëse ti do të shohësh një vend, një atraksion që do marrë shërbimin e transportit, do marrë shërbimin e guidës dhe këto llogari po ti bëjnë dhe në vendin e tyre, normal që dhe atje paguajnë shumë. Kështu që them se dal nga dal edhe Shqipëria nuk do jetë më ai destinacion i lirë, do kenë të lirë udhëtimin, për sa kohë kemi këto linja fatmirësisht, por që këtu do duhet të paguajnë shërbimin. Nga përvoja juaj personale dhe përfitoj nga rasti që na ndajmë edhe me ata që na ndjekin, cilat janë disa destinacione që edhe ne shqiptarët nuk e dim që janë këtu, por që duhet patjetër të vizitojmë? Unë preferoj natyrën si dhe them jo unë, po të gjithë turizmi që ndryshon tashmë po i kthehet natyrës dhe natyrën fatmirësisht e kemi ende të pa shteshme dhe ende të mrekullueshme. Kështu që unë preferoj Përmeti, më pëlqejnë këto zona e Gramshit, te jam habitur me pjesën nga Maliqi që del në Gramsh, një natyrë mrekullueshme. Pra jam për gjithë zonat që kanë një atraksion natyror, por që duhet të jenë të arritshme. Absolutisht zonat UNESCO, Pogradeci është mjafti preferuar në shijet e mia, dhe por që ne duhet aty ku kemi një zonë që ka dhe historinë nga pas, duhet patjetër që turistët jo t'i sjellim se edhe natyrën e pe pak edhe çfarë do bësh pastaj. Këtë pjesën e muzeumeve, pjesën e vendeve ku ata të shohin të kenë një të marrin një eksperiencë, po flas këto eksperiencat imersive që si ka fut njëri është futur në Korç për herë të parë, por që ende na mungon në Tiranë. Merë Tiranën, në Tiranë Muzeu Historik Kombëtar po mbyllet, u mbyll. Dhe pas 4 vjetë është të shohim kur do regulohet. Ke mozaiku së shapur prej vitesh, galeria arteve, se i kemi thënë dhe në media të gjitha këto. Tjetër. Dhe shumë turist, vërtet Tiranë nuk kemi që ati tregojmë tjetër. Qëfar ti thuash ku të shkoj? Tani po referojmë pak Muzeun Arkeologjik,
që në fakt ka brenda asete të mrekullueshme, por muzeu është në gjendje të lodhur, mund të themi, sepse duhet të ketë narrativën dhe duhet të ketë gjithë këtë pjesën digjitale që ne nuk e kemi futur fare. Sepse nëse fut këtë pjesën që ai me një touch ose me një audio dëgjon pak historinë e një objekti që ke aty, është një gjë mrekullueshme dhe me një dhomë të vogël ti mund të mbash njerëzit gjatë që të dëgjojnë historinë. Dhe në këto facilitete nuk i kemi fare. Pra jemi në pjesën e teknologjisë dhe të transportit, unë them që jemi shumë vite mbrapa në krahasim me atë turizëm që duam të shkojmë të matemi, të krahasohemi. Dhe këto janë dy çështjet për të cilat Shqipëria duhet të angazhohet që të shkojmë deri tek turizmi elitar. Zonja Kushova, kënaqësi t'ju kisha këtu. Faleminderit juve.